Për shëndetje dashërë në zëns, mirë se po takohemi sërish me lëndën teknologji me tik, me muam si më dhënësin e lëndës agron gashi. Si njësi për këtë orë, kemi zgjithër forca e materialeve gjatë përdërimit të tyre. Si rezultatet në për lëndë nga kjo njësi i ju duhet të parashitni me aktivitete forcen e materialeve gjatë përdërimit. Tani do të shofim se që ka jenë materialet cila është forca e tyre. Forca para që tërheshjen ose shtypjen që të në tonë vendos ose të ndryshoj formen e një objekti ose diçka që ka ju provoni. Njësia motë e forcës është njutoni. Një njuton para që malsin e forcës që nevojitët për të bartur masën prej 100 gramë do të, të një një tonë dhe të barazim me 100 shimë gram. Egzistojnë tipa ndryshëm të forca që veprojnë në mënyrat të ndryshme, në strukturat të ndryshme që do t'i shfaqim tani. Si shembol i parë është forca në tërheqje. Kjo është forca e cila të në të tërheqë, apo të zgjasë materialin, apo strukturën, apo objektin që ju provoni me këtë shembol me proven e tërheqjes përcaktohen dy lloje të forcave, dy veti kryesore e tyre, ato janë qëndrueshmëria dhe deformimi, do të thotë shohim se sa ka materiali qëndrueshmëri ose objekti dhe a mund të deformohet, ta ndryshojë formën. Për shkak të këtij veprimi do të thotë të forcës aksiale që ne e bëjmë me metodën e forcës së tërheqjes. Ne shohim në fotografi kemi një pamje e cila dy duar mundohen ta të tërheqin një material për ta parë qëndrueshmërinë dhe deformimin e saj, poshtë kemi te figura e poshtë më kemi litarin si është përqendruar do thotë forca në këtë forca në tërheqje në këtë material. Si forcë të dytë kemi llojin e forcës në shtypje. Kjo është forca e cila vepron jashtë materialit, por të në tënë të ashtyp atë. Dhe anë e kundërt e tërheqjes është kjo forës, dhe tërheqja të në tënë të asgjas materialin, ndërsa shtypja të në tënë të, në të të materialin, dhe të ashtyp materialin nga ajo pjesë që që shofim në figur me duar. Më këtë provë, përcaktohën ku firi i rjelëshmeris gjatë shtypjes, që e ati materiali kur ne e shtypim, dhe të shtypje, shkurtimi e ati materiali, shkurtimi në përqindje, si dhe zgjerimi i ati materiali. Në shofim në figurën një dhe dy, kemi kampionët e provuar për shtypjet, të të me metoden e shtypjes, Në shofim në figurën numër 2, si që e kemi marrë një kampion dhe e kemi shtyp me materialet ndryshme, e shofim si ka ndryshuar formën, si është shkurtuar, si është gjëruar aj material që e kemi marrë si kampion për ta provuar forcën e shtypjes. Si forcë jetër, kemi dhe forcën në përkullje. Kjo forcë është forcë e cilja përkull ose e lakon materialin kampioni ose shembulli që ne marrim për ta provuar këtë forcë duhet të provohet, shtrëngohet në aparatin provues, siç e shohim në figurën numër 2. Mirë, por ne këto materiale mund të nëse janë materiale të lehta mund të përdorim këto forca edhe me duar, siç e shohim në figurën numër 1. Kampioni i shtrënguar mirë, do të në atë aparat provues, përkulet në një ranon, dhe anën tjetër për rreth cilindrave deri në kputjen e plotë të tij. Kjo është metoda e forcës përkulje për, për ta provuar një material. Prova e lakimit ose e përkuljes shërben për të verifikuar aftësinë e materialit për të lakuar pa u dëmtuar ai material. provat të e para të çdo materiali në jetën tonë bëhen me këto lloj forca për të parë qëndrushmërinë, elasticitetin, përkuljen, prerjen, tërheqjen e këtyre materialeve. Si metod tjetër kemi të forcave, kemi forcen në prerje, të të kur ne e prejmë detalin, kjo forcë shërben që të presë objekte në dy pjesë, si që shofim në figurën në numër një, kjo provë bëhet me qëllim të përcaktimit të shëndryshmerisë e materialit në prerje, të të i bëjmë tek detalit e ndryshme makinerike, të si dëshirojmë të shofim forcën e tyre gjatë sa i që metodës e prerjesë. Prerja e pastër e materialit mund të arrihet me anë të dy instrumenteve metal prerëse ose thikave të ndryshme për për mbarimisht do të thotë pa mbarimisht holla. Në këtë rast kemi dy figura, figura e parë tregon si është prerë një detaj me anë të vizatimit, ndërsa figura e dytë tregon edhe bulonin si është prerë. Te figura e parë është buloni i plot, pamja e plot, ndërsa figura e dy të regon për prejerjen së që i është bërë atri materiali për të përcaktuar që e ati materiali për në prerje. Dhe metoda tjetër, është metoda e forcës centrifugale, ku kjo metod shërben për të arrotulluar objektin ose detalin makinerik. Kjo forcë ushtërën dhe të të një forcë për të shliruar një trup nga rruga ti rotullues. të, të kryesisht përdoret për, për rotullimin e objekteve të ndryshme. Dhe si shembulli i fundit për nga ana e forcave të materialeve kemi dhe forcën në përdredhje. Forma e forcës në përdredhje është ajo forcë që të nëtonë ta përdrejë materialin, detalin makinerik ose e objekt. Në thot, e përdrejëja është të, të ndryshimi kajës nga një anë në anën. Në tjetër e shofim në figurë se si funksionon kjo, kur ne imbajmë të dy skajet dhe mundohem ta përdrejëm me dy duar nga anë të kunder ta, ku shifën gjitha vetite materialeve në këputje, pas taj në qëndrojshmeri, në pjesë tjera të detajit të cilat ne i vërtetojmë këtë form të përdredhjes. Në figure nëmër ne në shofim si është përdredhër një detali, pari është këputur dhe thëtë si vije drejtë, ndërsa i dyti është këputur në form tjetër varsish prej qëndryshmeriz dhe vetive të ati materiali që ne përdorim me forcën e përdredhjes. Shpresoj që e keni kuptuar nga kjo njësi imsimore dhe miru papshim dhe njësi tona të radhës.